Situata kritike politike pritet të marrë një kthes të re me vizitën e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Matthew Palmer, i cili do të bëri në Tiranë në fillimin e javës në kuadër të një turi ballkanik. Pas përpjekjeve pa rezultate europianëve, në lojë po futet diplomacia amerikane, e cila zbarkon në Shqipëri në një kohë që opozita ka djegur mandatet dhe ka nisur protestat e pandalshme, ndërsa majoranca po përgatitet për zgjedhje. Takimin e parë, zyrtari amerikan do ketë me kryeministrin Edi Rama, ndërsa të martën e 9 prillit pritet të takohet me presidentin Ilir Meta. Në të njëjtën ditë, Palmer do të zhvillojë një bisedë me kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe drejtues të tjerë të opozitës. Pas takimeve me zyrtarët e lartë, mësohet se Matthew Palmer do të ketë një takim edhe me një grup gazetarësh shqiptar. Vizitës së Palmer i parapriu vizita e zyrtarit të Departamentit Amerikan të Shtetit, Jonathan Moore, i cili zhvilloi disa takime, ndërsa u bë publike për mediat vetëm takimi i deputetes së Partisë Demokratike Rudin Ajdari dhe ish kryeministrit Sali Berisha. Ndikimi i Matthew Palmer u dukshë në fillimet e krizës, një ditë para se deputetit të opozitës të linin mandatet. Palmer zhvilloi dy biseda telefonike me liderët e opozitës Bashën dhe Kryemadhin, ndërsa pas komunikimit me zyrtarin amerikan, edhe pse opozita nuk u turoq nga akti ekstrem, protesta e saj rezultoi e qetë dhe pa akte dhune, ndryshe nga ajo 16 shkurtit.